Atëherë kalojmë në një temë tjetër, agresiviteti në familje është rritur. E, o bë, ça t'i bëj kësaj biçikletës se më shprish. Ndjeshëm kohët e fundit. Psikologë dhe specialistë të tjerë të fushës ju luten që të mbani veten tuaj në kontroll. E, o bë, do ma blesh një telefon të ri se ky ka ik për lesh, o bë. Gjithashtu mundohuni të gjeni paqen shpirtërore brenda E, o bë, do më ndihmosh çik me detyrat. Antajsh! Kaq nga unë, shihemi në edicionin tjetër informativ. Qa ka qenë diçka ekstreme që keni bërë kur keni qenë me nerva? Komentojni poshtë, komentet më të bukura i bëj zemër, ë, si gjithmonë. Urë, zap çuna goca, mirë se vini te kjo video re sa kohë kisha pa e bë. Besoj keni pa thumbnailin tim, isha super i acarum aty. Por në jetën e përditshme nuk duhet jemi ashtu, duhet jemi super të qetë, plak, super paqësor. Ju përjashtun nga shkolla, vari mër lesh, duhet jemi tepër paqësor. Ju përjashtun nga puna, vari mër. Jo, prit si vi ka mirë kështu. Kishit 2 javë që s'flini dhe i di që gjetët pushim, s'ju la komshiu me punime. Vari mër lesh paqesh. Filloj prap ky më, u të vip sharrot. Nuk e di për ju, por unë në këtë video duhet me qenë super i qetë plak. Do futem të luaj lojë super të vështirë që ta acaron nervin, ta bën kaçurrel. Loj. Nëse unë bëhem sikur çik fare me nerva, vinë në lojë këto vdekje prurse të tu. Sfidën e sotme unë kam 10 jetë plak dhe sa herë bëhem me nerva, njëra prej këtyre jetëve ikën. Do me thënë, do hani nga këto specat super djeks. Aman, ata provoj një? Mos ja dhi racën, olla. Kam frikë, kam frikë, kam frikë, kam frikë. Plak. Dhe nëse të gjitha këto jetët mbarojnë plak, atëherë është fundi për mua. Do pikët lëngun. Është lëngu i këtyre specave djeks plak që është vdekje prurës. Ky klip që po shihni tani është bërë në fund videos, po ju them merrni një gjë të mirë me hongër, na i patatin, na i kokosh, na gjë dhe shiheni këtë video deri në fund, se është bë nami për zotin. Okej, imagjino kjo lojë idiotet më bëj mu me nerva. Okej, me qetësi Artiol mund t'ja dalësh. Të lutem, mos rreziko. Kjo më duket ka kurth. Jam tepër i qetë, jam tepër i qetë, lutem. Mund t'ja dal, kam akoma 10 jetë plak. Të dhjefsha! Jo, jo, më mirë mos ta quajm, më mirë mos ta quajm. Imagjinoni pak, kjo lojë idiotet më bëj mu me hongër speca, po s'ka shanse. S'ka shanse, olla. Ti zoti shkurta bish, do lush mirë? Zoti shkurta bish, o plak, më acaroj. Jo, nuk më ka acaru, jam tepër i qetë. S'kam. Kjo është një lojë super plak. Mund të jetë çik lojë idiote, po është lojë super. Ja, këto, unë jam profesioniste këto nivelet. Kurth. O, qa po ndodh? Qa po ndodh, olla? Se ikën vetë, mor të dhjefshat! U bra me nerva. Okej, tani e hëngra, plak. Tani që do ha këtë specin pikant ikën një zemër, ë? Çuna e goca, para se me e bo unë kët, e shihni çfarë jam të bo për YouTube? Në këtë moment bëj like plak ta çojmë 7000 likes, përthej butonin like se e ke falas. Unë jam duke u lodh tër ditën për me bo këto video, ndërsa ti e ke një sekond punë. Një sekond punë plak dhe është falas. Bëj dhe subscribe, ndiz dhe zilën, ë? Mos ja fut kot. Erdhi momenti. O, ja ka luj telat. O, o, la. Ja ka luj telat. Duhet qetësohemi plak me gjithë paqen shpirtërore se s'mundet një loj e pjerdh me një loj idiote. S'mundet një loj idiote me mbo me nerva plak. Hera e fundit që jam bo me nerva ka pas qenë para nuk e di sa muajsh, theva telefonin, plak e përplasa, e kalova, bravo. Ju betohem, me përplasa telefonin në tokë, plak nuk është një gjë e bukur që kam bo, po që gjithsesi. Kërce? Jo, po pse i kua shumë, mër? Okej, nuk jam me nerva. Kalo, bravo. Po pse mër, la, për pak? Okej, mund ta quajmë që jam me nerva. Po plak, iku jeta e dytë, bëni like edhe subscribe e gjithë. O zot, o zot. Po pse do të më u bo me nerva? Pse do të më i bo këto video unë njërë? Jo, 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 jo. Ja kaloj telat. Më mpiu gojën o plak. Mos u acaro, Artio, aman. Mos u acaro, të lutem. Okej, do qetësohem. Me qetësi të lutem. Mos, nuk desha me shty. Shikoni na ja acarim surratin tim ju. Me qetësi, prapë se bona mër vlla, kam nej. Nga fillimi mos ja dhi racën o plak. Zoti shkurta biq. Ri br Kërceva, për zotin kërceva, okej. Mos, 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 u bëra prapë me nerva. Bëra prapë nerva. Të ndryshojmë spec o plak, se ndoshta djeg më pak ky. Ishalla djeg më pak ky, mora i spec tjetër, do zoti djeg më pak. Bëni like edhe shpërndani video, në? Oh, ja kaj. Plak, më sakatoj. Më sakatoj, më sakatoj. Asi lloj qumshi plak, nuk e di si po e duroj, po që... Loj avdalle. Loj e shpifur, loj që s'di ça të them. Ka, do e mbyllun këtë loj me se s'bën, o vlla, se ça, se ça m'di kjo. Iku kjo, bravo, të lumt. Ça bëhet të sun se maj men. Ça... Bravo, më duket... Të dhjefsha racën, me qetësi, me qetësi, du t'jem tepër i qetë. Po si mër vlla, se rash aty unë burr. Nuk jam me nerva, jo. Të dhjefsh! Mos a humba, mos ja dhi racën. Prap, të lutem. Cili ishte ai që digjte shumë o plak? Cili cili spec ishte që digjte shumë o vlla? Mos ja dhi racën, nuk du me e bo mo këtë o plak. Nuk du me e bo mo këtë o plak, nuk e di sa e sa ta herë është. Oh, oh lale. To lale, ja ka lujti. Oh, ja ka lujti, la to sa ka djeg. Oh, S'mundem me e bo më këtë sfidë, o plak, mos ja dhi racën. Do e bëj për YouTube-in. O, jam i qetë, jam i qetë. Nuk mundem me u bo kurrë më me nerva. A jena burra apo jo? A jena burra apo jo? O plak. Vdiqa o plak. Më vdiqa o plak, më vdiqa o plak. Po rrezikoj vetën time, po rrezikoj jetën time për YouTube plak. Qa dreqin po bëj? Loj idiot, okej, duhet jemi me qetësi. Me qetësi plak. Loj idiote. o të dhjefsha lojën. Nuk jam me nerva. Thjesht e thash kështu, domethënë. Jam tepër i qetë. Më kanë dalë lot nga pikantja plak, nuk e di se ça po boj mo me këtë video. Imagjino mos të vej kjo video virale. Komentoni poshtë, a doni më si kjo video? Nuk e di sa minuta do jetë kjo video, po në qoftë se jeni Në qoftë se jeni akoma në këtë moment videos, komentoni hashtag speci djegs. Bravo, ika. Ika. Lutem, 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 zot. Lutem, zot, se s'du me e nis përsëri nga fillimi se më çmendi! Më çmë... Nuk, nuk pa e qyjmë, nuk do e qyjmë. Nuk do e qyjmë se s'ka shanse. Nuk ka shanse me hëngër specin mor, burr. Nuk mundem. Nuk mundem. Po plak, do gjejmë një spec tjetër se ishalla Plak. Boj do të mua plak, ja dhjefsha të rrac. Ja dhjefsha të rrac me gjithë këtë sfidë. U qyt prapë që u bona me nerva? Fatkeqësisht. Kjo është hera e 7 më duket. Qa u bo? E u qa pa dashje? Do zoti nuk bëhem më me nerva. Okej, okay, qet, jam tepër i qet, jam tepër i qet, jam tepër i qet. Do të fokusohemi plak, fokusohu plak. Fokusohu. Kjo bëhet kështu, bravo. Fokusohu, të lutem fokusohu. Okej. Okay. Mund t'ja dalim plak këtu. Të lutem mor, të lutem. Më çmende o loj e smur. O loj e smur. Këtu me kujdes. Oh, tastier, nuk e di si je akoma gjallë tastier. Nuk do me bo më këtë sfidë, o plak, aman. Jo, jo, s'mundem, nuk e di. A jena, a jena burra apo jo? Ja ka dhi rrozën. Vdiqa o plak. Vdiqa o plak. Mos u bëj më me nerva. Kaq. Në disa ashtu djeg. Nuk e merrni me mend sa është tu djeg olla. Shkoni provoni, nëse nuk e besoni, shkoni provoni si këto specat. Ua, kanë ikë ca tasta olla, kanë ikë ca tasta nga këtu o plak. Kanë ikë ca. Mos ja dhi racën mër vlla, prap nga fillimi? Nga disa po më djeg goja plak vdiqa. S'duroj dot më o plak. S'duroj dot më o plak. Më çmendi kjo lojë, olla. Lojë debile, loja smur, ok, mund t'ja dal, mund t'ja. Plak e di ça? E di ça? Ja veç për inatin tat o lojë. O sa është djeg. Ja kështu do e mund lojën. Të të mund lojë, të dhjefsha lojën. Të dhjefsha lojën, e kisha mendu që mund të bëhesha një tre herë me nerva. Vari lesh do haja tre herë spec. Nuk bën mër vlla, si mund të ule mër burr. A thjesht duhet me nejt aty. Prap s'bon më dha më vdiq. Bravo, të lumt. Ec, bravo. Po pse mër burr? Okej. Okej. Me sa me sa palment po e bëj këtë sfidë? Me sa palment po e bëj këtë? Okej. Okej. Të lutem Zot na ruaj. Kam i pyetje, a vdes njëri prej këtyre o plak se kam hëngër shumë? Në plak më është acaru krejt goja është super djeg shumë më plak vdiqa me rob shpije Oh, më vdiq Nga fillimi Loj. Okej. Okay. Ta, tani e pranoj plak, jam bë me nerva. Tani e pranoj plak, jam bë me nerva. Jo, s'mundem, s'mundem. Oh. Lale. O sa ato më djeg goja për zotin. Nuk e di, kaq speca sa kam hëngër plak s'kam me i shiju më ushqimet. Janë djeg komplet receptorët e gjuhës, o vlla vdiqa. Dhe imagjino s'kam pi as qumësht, as kosa, nuk e di. Bravo. E di qa? E di qa do e pi kët direkt. Ta pi kët direkt se ja kam dhi racën mu loj. Do e pi kët lëngun direkt, vdiqa. S'kam më nerva me luj kët loj të dhjeme. Kam shumë frikë me e pi kët, olla. E kam gojën se di domethënë. O, lale. Plak, është shumë djegs, është shumë me krip. Nuk di qa me thënë çuna e goca, në qoftë se ka pëlqy kjo video. Çuna e goca, në qoftë se ka pëlqy kjo video, bëni sa më shumë like dhe sa më shumë subscribe. Dhe shihemi në videon tjetër.